dhe ka qenë në vimësi I interesuar për zhvillimet në vendin tonë dhe në rajon dhe një mbështetës I palëfundur I gjithë procesit të integrimit atlantik, euroatlantik të rajonit. Vizita e sekretarit përgjithshëm e kujtoi përkon edhe me vitin e 10 vjetorit të antarësimit tonë në NATO dhe po ashtu është një afirmim I vëmendjes dhe I kujdesit ndaj Shqipërisë dhe ndaj rajonit. Kemi diskutuar për aspektet e bashkëpunimit dhe të kontributeve tona brenda NATO-s. Më vjen mirë që kemi ndarë edhe përshtypjen se forcat tona të armatosura kudo ku kanë kontribuar, kanë shfaqur cilësi të spikatura profesionale. Dhe nga tjetër, kemi diskutuar edhe për ecurinë e procesit të plotësimit të një kushti themelor për gjithë vendet anëtare të NATO-s, përfshirë Shqipërinë, për kontributin buxhetor për mbrojtje. Dua t'i përcjell me këtë rast edhe publikisht, do ta bëj edhe personalisht familjeve të dy dëshmorëve tanë në misionin e NATO-s në Letoni edhe faktin e shprehjes drejt për drejt të mushëllimeve dhe të mirënjohjes nga ana e sekretarit përgjithshëm. Ishte një ngjarje të hetë rëndë për familjet, për familjen e madhe të forcave të armatosura dhe për vendin tonë, por në të njëjtën kohë edhe një moment reflektimi lidhur me sakrificat e forcave tonë të armatosura dhe me vlerën e paqëmuar të kontributit tonë në NATO. Pa tjetër që sekretari përgjithshëm është interesuar dhe kemi diskutuar edhe për këtë moment të veçantë politik dhe shoqëror që po kalon vendi ynë, qoftë në aspektin e marrjes rekomandimit të fuqishëm pozitiv pa kushte nga Komisioni për çerje negociatave, qoftë në aspektin e konfliktit politik, që nuk i shërben vendit dhe pa tjetër nuk i shërben dhe procesit të mëtejshëm të vlerësimit të Shqipërisë në raport me rekomandimin pozitiv. Në fund, dua ta falenderoj dhe njëherë sekretarin e përgjithshëm, është gjithmonë i mirëseardhur në Shqipëri, i kam kërkuar ndjesë për motin jo tipikisht të Shqipërisë dhe Tiranës në këtë fazë të vitit, por mbase, duke ardhur në një ditë me re dhe me shi është ndjerë si në shpinë e ti në Norvegji. Faleminderit.